Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Pasi që autori i Akide El Uasitije, Allahu mëshiroft, e sqaron qëndrimin e Ehlu Sunetit dhe xhamatit në raport me tekstet që kanë ardhur në Kur'an dhe Sunet për cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Po që kemi marrë dersën e kaluam. Pastaj vazhdon edhe sqaron se cila është pozita edhe vlera e Ehlu Sunetit në mesin e sekteve apo grupacioneve të këtij umeti. Pa ai përmes saj dëshiron me na tregu neve çfarë vlere të mëdha dhe pozite të lartë kanë Ehlu Suneti. Po përderisa e kuptojnë të kundërtat ose ekstremet që e kanë kundërshtuar Ehlu Sunetin, atëherë kështu na bëhet e qartë edhe bukuria e rrugës të Ehlu Sunetit. Nga se një gjë shpërfaqet bukuria e saj kur te e din të kundërtën e asaj gjë. Prandaj autori thot bel humul wasat fi firaqil umma. Ata janë të mesëm në mesin e sekteve në Islam. Kama ana hadhihi al umma hiya al wasat fi al umma. Ashtu siç vet umeti Islam është mesatar ose i mesëm në mesin e umeteve të mëhershme. Pra kjo studim ose kjo kapitull quhet pra në çështjet e akides është Ehlu Uasitije, studimi apo kapitulli që flet për rrugën e mesme. Po, cila është rruga e mesme? Nganjëherë këto flitet rruga e mesme, do thotë mes feve, e nganjëherë rruga e mesme, do thotë Ehlu Sunetit mes grupacioneve. Pra, fjala wasat në gjuhën arabe nganjëherë ka këtë kuptim, pra që është mes dy gjërave të kundërta, e nganjëherë ka për qëllim që është ka ardhur në hadith al-adlu al-khiyar, ata që i përmbahen drejtësisë, edhe janë më të mirë në mesin e tjerëve. Pra janë zgjedhur. Pra Ehlu Suneti janë të mesëm, wasat, nga se janë çështja mes grupacioneve të humbura në Islam, gjithmonë ndjekin rrugën e mesme, po gjithashtu janë që i përmbahen drejtës, po përderisa janë të mesëm që ndjekin rrugën e mesme, ata i përmbahen drejtësisë, edhe janë më të mirë në mesin e tyre. Prandaj në hadith ka ardhur khairul umuri awsatuha. Çështjet më të mira, më të vlefshme janë ato që i përmbahen të mesmes. Prandaj Ali radiallahu anhu ka thonë khairun nas an-namtul awsat alladhi yarji'u ilayhimul ghali wa yalhaqu bihimut tali. Njerëz më të mirë janë ata që shkojnë në rrugën e mesme. Po që i përmbahen asaj rrugës që janë mesatarë, thotë tek cilët kthehen ata që i kalojnë kufitet e projnë, po edhe ata cilët janë të mangët, po që janë të mangët në pasimin e të vërtetës. Dhe nëse i kthehemi librit të Allahut subhanahu wa taala, shohim që Allahu gjithmonë i lavdron ata që janë mes dy ekstremeve të kundërta. Gjithmonë i lavdron këta, edhe ndalon prej teprimit apo neglizhencës. Pra ndalon që njeriu mi shkel kufitën, mi te kalu kufit, me kalu në ekstremizëm, po edhe me kalu në ekstremizmën e kundërt, me qenë i mangët ose neglizhent. Për shembull Allah subhanahu wa taala thotë wala taj'al yadaka maghlulatan ila 'unuqika wala tabsutha kullal bast. Mos e shtrëngo dorën tonë pa kur shpenzon, kur të jap sadaka e shpenzon pi pasurisë tonë, për hir të Allahut, mos jesh për atyre, nëse përkthejnë ajetën fjalë për fjalë, që e lidhin dorën për qafe, po dorë shtrënguar, nuk dhajnë hiç. Wala tabsutha kullal bast, as mos e shtri krejt, edhe më shpenzu gjithë pasurinë tonë, me kanë dorë shpuar. Po ashtu në ajet tjetër thotë walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Kur i lavdëron besimtarët e mirë, thotë pi cilësive tyre është që kur të shpenzojnë për pasurisë tyre, as nuk janë dorë shpuar, pra as nuk e teprojnë me shpenzu këtë pasurinë, po as nuk janë dorë shtrënguar. Mirë po thotë janë ata që ndjekin të mesmen, e ndjekin në rrugën e mesme. Andaj disa prej selefit ka thonë dinullahi bejnë el mughali fihi wal mujafi anhu. Feja Allah është mes atyre që e teprojnë, po i kalojnë kufit e lidhshëm, dhe mes atyre që janë neglizhent, pra që e mangësojnë, janë të mangë pasimin e fejës të Allah s.a. Ibn Abbas radiallahu anhu transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë iyakum wal ghuluw fi din. Keni kujdes prej teprimit në fe, pa pikalimit kufive.
me tepru në fe. Fa innama ahlaka man kana qablakum el-ghulu fi din. Nga se ata që ishin para jush i ka shkatru teprimin në fe. Me kalu në ekstremizëm, me tepru në fe në Allah subhanahu. Këtë hadith e transmetojnë në Sahih ibn Majah, edhe thotë se hadithi pra Ibn Huzemi ka thënë që hadithi është sahih, po ashtu edhe Hakimi edhe të tjerë. Pra ghului që u përmend në këtë hadith është kur njeriu e egzageron, po i ka lënë kufit edhe pra shtrëngon shumë fenë Allah subhanahu taala duke i kalu kufit e lirshëm. Çish ka thonë njëri prej dietarëve, pra ka shkuni varg po atë thot wala taghlu fi shay'in min al-amri waqtasid kila tarafai qasd al-umuri dhamim. Mos e tepron asnjë prej çështjeve të fesë. Mirë po je mesatar, i mesëm, nga se gjitha ato dy anë ekstremeve të kundërta në çështjet e fesë janë të nënshmuara. Prandaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë hadithin që transmeton Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, halakal mutanatti'un, janë shkatruar ata që thellohen edhe teprojnë në fenë Allah subhanahu wa taala. Pra thellohen i kalojnë kufit. Dhe këto ka thonë 3 herë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ibn al-Qayyim Allah më shroft thot وَمِنْ مِنْ كَيْدِ عَدُوِّ اللَّهِ إبليس أن يشم قلب العبد فإن رأى عنده قوة إقدام وعلو همة قلل عنده المأمور وأوهمه أنه لا يكفي وأنه يحتاج معه إلى مبالغة. Thot pri kurthave që i ka armiku i Allahut pro iblisi kundër njerijut është se ai e nuhat zemrën e njerijut. Pra ka aftësi, Allah e ka kriju këtë aftësi taj që ai ka mundësi, aftësi me nuhat se çka ka njeriu në zemrën e tij. Prandaj thot nëse e sheh që njeriu do thot ka forcë me punu, fuqi, don me punu, ka elan, vullnet edhe energji me punu, pra për fenë Allah subhanahu taala thot ja bën urnat e Allah subhanahu taala ja bën që duken pak, po nuk mjaftojnë. Prandaj duhet me shtu më shumë. Po me egzageru edhe me shtu do thot me tepru në urnat e Allah subhanahu taala. Ato gjëra që nuk ka urdhë. Wa in ra'a al-ghaliba 'indahu al-inkifafa wal-ihjama thabbatahu 'an al-ma'mur wa thaqalahu 'alayhi hatta yatrukahu aw ba'dahu. Thotë nëse është atë njeriu që zakonisht tregohet pra ngurron dembel edhe do thot nuk vepron, po s'ka forcë me kriju urnat e Allah subhanahu taala, s'ka fuqi, s'ka energji edhe vullnet, thotë atëherë ai e dekorajon. Po vazhdon me dekoraju vazhdimisht e ja bën trënda të vështira me kriju urnat e Allah subhanahu taala derisa thotë ti braktis ato ose një pjesë tyre. Kama qala ba'dhum ma amara Allahu bi amrin illa wa li shaytani fihi nazghatan. Po disa prej selefëve ka thonë çdo gjë me cilën ka urdhëruar Allahu subhanahu taala, shejtani ju bën njerëzve vezvese, cytje në 2 aspekte. Për çdo gjë, çdo urdhë të Allahut. Çdo gjë është çështje të fesë. Ta shejtani pastaj nxit njerëz në njërin prej 2 ekstremeve. Sot imma ila ifratin wa taqsir, ose do thotë nxit ajo bën cytje që me qenë neglizhent, edhe të mangët praktikimin e zbatimin e asaj që ka urdhëruar Allah. Wa imma ila mujawazatin wa ghuluwin, ose do thotë i thyt edhe i bën vezvese që me kalu kufit, ta me tepru, apo zgulu ekstremizëm. Wa la yubali bi ayyihima dhafar. Thotë edhe shejtani nuk ka problem me cilën prej tyre fiton edhe e mposht njeriu ose e devijon njeriu, se ka problem. Me cilën do që arrin ai e arrin këto fitore. Wa qad iqtata'a akthar an-nas illa al-qalil fi hadhain al-wadi'in. Prandaj thot ka arrit shejtani shumicën e njerëzve. Por është një pakisë që mi fut në njërin prej këtyre 2 rrugëve ose këtyre 2 luginave. Pra kësaj po kuptojnë se gjithmonë feja Allah subhanahu taala pra na urdhon, pra Allah subhanahu taala në Kur'an, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në sunet që më përmojt mes. Çdo çështje të fesë. As mos me të i kalu kufit me tepru, po as mos me qenë do thot mangët edhe neglizhën. Pastaj autori po thot, pra ashtu qysh ky umet është i mesëm në mesin e umeteve. Këto Allah subhanahu taala përmend surën Bakara, thot wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Thot kështu ne ju kemi bërë juve bashkësi pra umet të mesëm.
Po mesëm që është shpjeguar më lart që e ndjek rrugën e mesme mes ekstremeve, ose do thotë ka kuptimin që i përmban drejtësisë. Po janë më të mirë nga se i përmban drejtës. Prandaj nëse shikojmë umetin islam, ata janë të mesëm, pra i kanë përbajt të rrugës të mesme, edhe nuk e kanë tepruar ashtu që kanë tepruar të krishterët. Pas nuk kanë qenë neglizhent ashtu siç janë treguar neglizhent hebrejt. Mirë, po gjithmonë ju kanë bajt mesmes dhe do thotë drejtësisë. Prandaj sa i përket akides, pra tauhidit të Allahut subhanahu wa taala, hebrejt e kanë përshkruar, kanë cilësuar Allahun subhanahu wa taala me mangësi. Edhe kanë përngjësuar me krijesën. Po që është thotë Allahu subhanahu wa taala, qalu inna Allaha faqirun. Ata kanë thonë Allahu është i varfër, nevojtar. Po kur Allah subhanahu wa taala ka urdhëruar me shpenzu bi pasurisë, ka thonë Allahu që ka i varfër. Ose ka thonë që dora Allahut, yadullahi maghlula, dora Allahut është e shtrënguar. Po ashtu e dim që do thotë kanë përshkruar Allah subhanahu wa taala me lodhje, po që Allah pasi që i ka kriju qejtë dhe tokën brenda 6 ditë, në ditën e 7 ka pushu. E që sipas tyre është dita e 7, prandaj ata e kanë pushim atë ditë. Mirë, po Allahu subhanahu wa taala ka lartësu edhe ka pasruar veten e tij prej tyre shpifjeve apo përngjasimeve ose akuzave që ja kanë bërë të hebrejt. Kurse të krishterët, krijesave ju ka dhënë atribute dhe cilësitë krijuesit. Atribute të cilat janë të veçanta vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Siç është për shembull ilahia, pra të adhuruarit. Pra është një gjë me cilën veçohet vetëm Allahu subhanahu wa taala. Allah nuk ka leju që dikush prej krijesave me kon bashkëortak me Allahun subhanahu wa taala në adhurim. Edhe në cilësi tjera. Prandaj krishterët pra kanë tepruar në raport me krijesat e Allahut subhanahu wa taala, dhe ka thonë për shembull Isa alayhis salam është i biri i Allahut. Ose ka thonë është njëri prej trinisë. E kështu më radhë. Kurse umeti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pra umeti islam, në këtë aspekt janë të mesëm. Pra ndjekin rrugën e mesme, edhe adhurojnë Allahun subhanahu wa taala vetëm, edhe e cilësojnë Allahun subhanahu wa taala me atribute të cilat ai e ka cilësuar veten e tij, dhe me të cilat e ka cilësuar i dërguari i tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pra e cilësojnë Allahun subhanahu wa taala me atribute të përsosërisë. Po në njëjtën kohë do të lartësojnë edhe madhrojnë Allahun subhanahu wa taala prej cilësive që tregojnë mangësi, edhe që tregojnë pa përsosëri. Po ashtu sa i përket pejgamberisë, hebrejt i kanë vrarë pejgamberët e Allahut subhanahu wa taala, i kanë mbyt. Edhe janë treguar arrogant edhe kërënesht ndaj pasuesve tyre, prandaj e kanë refuzuar se kanë pranuar davetin e pejgamberëve. Kurse të krishterët, ata që kanë qenë pejgamberë të dërguar, i kanë llogaritë si pejgamberë të dërguar të Allahut subhanahu wa taala. Pra edhe sa i përket hakut drejtës pejgamberëve, këto do thotë umetet e mëhershme janë dy ekstreme. Ehlu Suneti do thonë vërtet umeti islam nuk e ka tepruar ashtu siç e kanë tepruar të krishterët. Po që e kanë tepruar sa i përket Mesihit, Isës, birit Mariamës, edhe sa i përket morgjve tyre. Pra ata edhe morgjt e tyre i kanë ngrit, edhe i kanë adhuruar, do thotë së bashku me Allahun subhanahu wa taala. Po gjithashtu do thotë nuk kanë qenë neglizhent ose të mangët në hakun drejtën e pejgamberëve siç kanë vepruar hebrejt. Po të krishterët që i kanë adhuruar, kurse hebrejt i kanë vrarë dhe i kanë përgënjeshtruar. Po siç e dim, ata kanë arritur me vrarë Zekerian, edhe birin e tij pra Yahyan, që kanë qenë pejgamber të Allahut subhanahu wa taala, dhe kanë tentuar me vrarë dhe Isa alayhis salam, Mesihin. Mirë, po Allah subhanahu wa taala ka ruajtur sherrit tyre. Po gjithashtu do thotë nuk ka shpëtuar prej akuzave, pra e kanë akuzuar si fëmijë i jashtëligjshëm, jashtëmartësor. Kurse umeti islam po është umet mesatar, po i beson gjithë pejgamberëve të dërguar të Allahut subhanahu wa taala. I përkrahet, ai ndihmon, pra pranon mesazhin pejgamberinë e tyre, edhe ja njeh atyre pozitat dhe vlerat e larta që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Mirë, po do thotë umeti islam nuk e teprojnë në asnjërin prej krijesave të Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu nëse kthehemi te ligjet, te dispozitat, e shohim që hebrejt e kanë ndalu ose se kanë pranuar që krijuesi, pra Allahu subhanahu wa taala me dërgu pejgamberët të dërguar me shariat, me ligje tjera që nuk janë prej
ligjeve të pejgamberit ose të dërguarit parë, pra Musa sallallahu alaihi wasallam, se kanë pranuar këto. Kurse të krishterët ja kanë leju edhe mërzve tyre, pra që ata mi ndryshu ligjet e Allahut subhanahu wa taala. Pa ja ka dhënë këtë mundësi që ata vetë mi ndryshu ligjet ose dispozitat me cilat i ka dërguar Allahu subhanahu wa taala pejgamberët e tyre. Po ashtu sa i përket adhurimeve, edhe këtu kemi dy ekstreme të umetet e mëhershme. Po të krishterët e kanë adhuruar Allahun subhanahu wa taala me risi, me bidate që i kanë shpik vetë, me adhurime që i kanë shpik për vetes tyre. Po kur fare argumente prej librit të Allahut apo për pejgamberit të Allahut subhanahu wa taala. Kurse hebrejt do thotë ja u kanë kthy fare dhe i kanë praktikë krejt adhurimet të Allahut subhanahu wa taala. E musliman do thotë e adhurojnë Allahun subhanahu wa taala me ato gjëra që ka ligjsuar, me ato ligje që ka ligjsuar Allahu subhanahu wa taala. Edhe nuk e adhurojnë Allahun me bidate dhe me risi. Po gjithashtu edhe në vetë në adhurime kemi do thotë dy ekstreme të umetet e mëhershme. Të krishterët e kanë adhuruar Allahun subhanahu wa taala me pa pastërti. Po ka pas prej tyre që nuk janë pasur pi nevoja fiziologjike. Edhe sot e kësaj dite vazhdojnë disa prej tyre, tani përmbahen kësaj. Po ka prej tyre që urinojnë ose kryejnë nevojën e madhe dhe kështu me radhë, dhe do thotë rrobat e tyre bën pa pasura pi urinës e kështu me radhë. Edhe nuk pastrohen edhe me këto rroba ose në këtë gjendje shkojnë edhe luten kish. Bile do thotë disa prej tyre përmendën që në kohë gjatë nuk janë pastruar fare me ujë. Madje ata këto llogarisën edhe si lavd. Po kur folën për filan adhuruesin ose murgun në mesin e tyre, thotë ai është aq adhurues i madh sa që 40 vite radhësi nuk ka qit ujë në trupin e tij aso pastru. Kurse hebrejt e kanë vepruar të kundërtën. Nëse ndyrësira ka rënë në rrobën e tyre, ata e kanë prej rrobën. Pra dhe kanë besuar që uji nuk e pastron rrobën. Po ashtu sa i përket për shembull gruas me menstruacione. Pra hebrejt nuk ju kanë ofruar fare asajna. Edhe sot e kësaj dite kanë hala këtë ligj. As nuk e hajnë ushimin që përgatit gruaja gjatë ciklit menstrual, po as nuk rrinë në vend me to. Kurse të krishterët kundërtën. Por ata do thotë edhe lejojnë edhe me flajt, me bë marrëdhënie intime me to gjatë ciklit menstrual. Kurse ky umet është umet i mesëm këto çështje. Ka thonë as nuk e pranojnë këto, as këto. Mirë po, do thotë as nuk prehet rroba kur të bën ndyrësira, po as nuk lejohet mu fal edhe mu lut, do thotë me papastërti dhe me ndyrësirë. Mirë po e pastrojnë rrobën me ujë, derisa të largohet papastërtia dhe pastaj me këtë rrobë falemi edhe lutemi. Po ashtu do thotë muslimanët nuk i largohen gruas kur është gjatë ciklit menstrual. Edhe hajnë ushimin cilën e përgatit ajo. Mirë po nuk bëjnë marrëdhënie intime me to. Por në anën tjetër i lejohet me bë lojra, do thotë me gruan përveç marrëdhënieve intime. Çdo gjë lejohet përveç marrëdhënieve intime. Po ashtu edhe sa i përket do thotë ushqimeve dhe pijeve që janë të ndaluara. Krishterët i kanë lejuar gjitha. Po gjitha ushqimet që janë do thotë ndaluara për Allah subhanahu wa taala dhe që janë ushqime do thotë dëmshme, ata i kanë leju. Edhe pijet gjithashtu. Kurse hebrejt Allah subhanahu wa taala ka ndaluar atyre kafshët të cilat janë kanë thundra, që kanë një thundër. Allah subhanahu wa taala thotë në surën An'am në ajetin 46, wa 'ala alladhina hadu harramna 'alayhim kulli dhi dhufur. Dhe hebrejve, jehudëve ne ja kemi bë haram, ndaluar gjitha kafshët të cilat kanë kthetra, që një thundraksion. O min al-bakari wal-ghanami harramna 'alayhim shuhumahuma. Edhe prej lopëve dhe deleve ja kemi ndaluar dhjamin e mbrëmshëm. Illa ma hamala dhuhuruhuma, përveç dhjamit i cili gjendet në shpinë të kafshës, au il hawaja po në zorë, au me khtalata bi adëm, ose dhjamit i cili është i ngjitur me eshtra. Dhalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Thotë Allah, kështu kemi vepruar me ta, nga se kjo ka qenë si ndeshkim për shkak të kryenësisë tyre. Pashë kanë qenë janë treguar pa bindur ndaj urnave të Allahut. Allah i ka ndeshkuar këtë punë. Thotë edhe ne e themi të vërtetën. Kurse kjo umet do thotë edhe në këtë çështje është mesatar. Do të ndjek rrugën e mesme. Allah subhanahu wa taala ka lejuar gjitha ushqimet edhe pijet e mira, kurse ja ka ndaluar gjitha ushqimet dhe pijet e dëmshme edhe të fllihura.
Po ashtu asaj përket kisasit, pra që është mos ndëshkimore, që është ndëshkim në mos të njëjtë. Allah subhanahu wa taala kisasin ja ka bërë detyrë obligative hebrejve. Kurse te krishterët Allah subhanahu wa taala ja ka bërë detyrë obligim që më ia fal. Po nëse dikush të vret ose të dëmton, ti do të ke obligim më ia falet, s'ke drejt më hakmar, ose do thonë më ia kthy në masën e njëjtë ndëshkimin. Kurse këti umet Allah subhanahu wa taala e ka leju me vendos. Nëse don mundet më hakmar, do thotë me ndëshku të njëjtën mas, po nëse don mundet më ia fal krejt ose me marr shpagimin. Po me marr shpagimin që quhet dije. Pra kështu bëja shumë që Allah subhanahu wa taala këtë umet e ka bërë umet mesëm, mes umeteve të mëhershme, pra në mes të primit i cili është i dëmshëm edhe mes neglizhencës e cila do thotë e shkatron fenë e njeriut. Pra kjo rrugë e mesme i përfshin që shepom gjitha çështjet, pra në akide, në adhurime, edhe në raportet mes njerëzve, pra në çështjet cilat ju bojnë dobi njerëzve e kështu me radhë. Për këtë arsye, do thotë umeti islam është umeti më i vlefshëm, është umeti më i mirë. Do thotë absolutisht nuk ka umet më të mirë më të vlefshëm te Allah subhanahu wa taala se sa umeti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye Allah thotë në surën Al Imran, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ju jeni umeti më i mirë për njerëz që ka dalë në fytyrën e tokës. Por që kjo ukhrijat, që kjo lin-nas, që thonë dietar, kjo është e ndërlidhur me fillimin e ajetit. Po kuptimi i ajetit është kuntum lin-nasi khayru ummatin ukhrijat. Jo për njerëz jeni umeti më i mirë që keni dalë. Sipërfaqe tokës. Pra umeti më i mirë, më i zgjedhur në mesin e umeteve është umeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu e pa ajetin më herët, ku Allah thotë wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Kështu ne kemi bërë ju umet wasat. Pra wasat thamë ka kuptimin që është edhe i mesëm, po që edhe është el-adl el-khiyar, pra që është i përmbahet drejtësisë dhe është umeti më i mirë, më i zgjedhur. Pse janë kështu? Nga se po ky umet do të dëshmoj për këtë umetën ditën e Kiametit. Do të jetë dëshmitar. Yatakunu shuhada 'ala an-nas, që ju të jeni, thot Allah, që ju të jeni dëshmitar për mbi njerëz. Wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, dhe i dërguari të jetë dëshmitar për mbi ju. Ktu kemi një hadith që e shpjegon këto, që transmeton Buhariu prej Abu Sa'id al-Khudriut radhiyallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë yud'a nuhun yawm al-qiyamah fa yaqulu labeyka wa sa'dayka ya rabbi. Do të thirret Nuhi ditën e Kiametit edhe do të thotë unë të përgjigjem ty o Allah më një herë, o Zoti tim. Fa yaqul hal ballagta fa yaqulu na'am. Atëra Allah ka më pyet, a e ke kumtu mesazhin, ajo ke përcjell njerëzve? Ata ai do të thotë po. Fa yuqalu li ummati hal ballagakum fa yaquluna ma atana min nadhir. Pastaj do të pyeten ummeti i Nuhit, ajo ka përcjellur ju mesazhin Nuhi? Do thonë ata do thonë neve nuk na ka ardhur asnjë paralajmërues. S'ka pas dërgumte na, pra e mohoj. Fa yaqul man yashhadu lak fa yaqulu Muhammadun wa ummatuhu. Atëra Allah pyet Nuhin, kush dëshmon për ty? Thot Muhamedi dhe ummeti i tij sallallahu alaihi wasallam. Fa yashhaduna annahu qad ballaga wa yakunu ar-rasul alaykum shahida. Ata ummeti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam do të dëshmojnë që Nuhi ka përcjell mesazhin të popullit të tij. Edhe pastaj thot i dërguari do të jetë dëshmitar për juve. Thot pastaj thot pejgamberi, kjo është qëllimi i ajetit që e lexuam më lart, pra kur thot Allahu wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, deri në fund të ajetit. Kështu ja kemi bërë juve umet mesëm, drejt, pa zgjedhur. Pastaj në fund hadithit thot wal wasatu wal adl. El wasat që u përmend këtë ajet është për qëllim i drejtë. Ibn Hajar Allahu mëshiroft kur e komenton këtë hadith, thot kjo pjesa e fundit e hadithit që po thot i drejt, el wasat do të thonë kuptimin që është i drejtë, i përbohet drejtësisë, thot kjo është fjalë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nuk është fjalë e transmetuesve, që kanë menduar disa prej dietarëve, po është fjalë vetë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu në hadithin e Buhariut pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë antum tufuna 70 ummatan. Ju jeni i plotësoni 70 umete që kanë qenë para jush. Pra umeti i pejgamberit sa është i 70.
Mirë po thot antum khayruha wa akramuha ala Allah. Ju jeni umeti më i mirë dhe më i ndershëm te Allahu subhanahu wa taala. Për shtatë umeteve që kanë ekzistuar në fytyrën e tokës. Dërsa dikush këtu mund të parashtronë në pyetje që Allah subhanahu wa taala shpesh në Kur'an kur flet për Banu Israil thot wa faddalnakum ala alamin. Dhe ju ngrit juve përmbi njerëzit. Po kurse këto pe kuptojnë që umeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është më i ngritur, më i lartësuar. Allah po thotë ju kemi ngritur për njerëz. Ç'është është kuptimi i këtyre ajeteve? Pra dietarët e kanë shpjeguar se qëllimi është që ju kemi ngritur juve për mbi njerëz të kohës ju, kur keni qenë si umet. Çka qenë populli buhtansarit edhe të tjerë që kanë ekzistuar në atë kohë. Pra Ehlu Suneti dhe xhamati që pe kuptojnë janë të mesëm në mesën e sekteve në Islam, ashtu që është vetë umeti Islam i mesëm në mesin e umeteve tjera. Ehlu Suneti janë të mesëm mes sekteve ose do thot bidaxhive që kanë deviju prej rrugës drejt. Pa disa prej tyre kanë kaluar në ekstremizëm, i kanë kaluar kufit, e kanë tepruar, kurse disa tjerë janë treguar neglizhent, të mangët në pasimin e rrugës drejt. Po që është me gjitha çështjet e fesë, Ehlu Suneti janë të mesëm. Kjo tregon se Ehlu Suneti janë të lavdruar te Allahu subhanahu wa taala. Ashtu që janë të lavdruar historitë e Islamit mesin e umeteve të tjera. Prandaj Ehlu Suneti, që kemi thënë deri skalum, janë grupi i ndihmuar prej Allahut, do thotë është pala ndihmuar, grupi i shpëtuar, edhe quhet Ehlu Sunne wal Jamaa. Madje piktyre që e tham piktyre fjalë që e shpjegum deri tash, e kuptojnë që Ehlu Suneti janë më të mirë në mesin e njerëzve, mesin e banorëve të tokës. Janë njerëz më të mirë që kanë dalë në sipërfaqen e tokës. Këta janë ata që Allah subhanahu wa taala i ka lavdruar në Kur'an edhe në tekste të tjera. E këta janë ata që Allah subhanahu wa taala i ka premtuar që do t'i ndihmojë dhe do t'i mësojë që të ngallënjellë dhe të triumfojnë. Po në këtë botë edhe në botën tjetër. Po gjithashtu në botën tjetër, pejgamberi ka treguar që këta do të jenë të shpëtuar prej zjarrit të xhenemit. Edhe Ehlu Suneti dhe xhamati janë ata që përshkruan edhe kanë këtë cilësi, pra që janë el-adlu el-khiyar, që i përmbahen drejtës edhe janë më të mirët. Prandaj çdo kush që pra më të zgjedhur, prandaj çdo kush që i përmbahet rrugës të Ehlu Sunetit dhe xhamatit, pra i beson e ka akiden e grupit të Ehlu Sunetit, pra grupit shpëtuar, i përmbahet sa akide, pra beson edhe vepron me ta, atëherë atij i premtohet çdo hajër, çdo mirësi. Pra ai llogaritë që është el-adlu el-khiyar, po që përmbahet mes drejtës edhe është më i miri, më i zgjedhur në mesin e njerëzve. Pastaj autori Allahu mëshirofti përmend 5 baza në cilat, po bazat e imanit, të fesë, cilat Ehlu Suneti janë të mesëm në mesin e grupacioneve dhe sekteve në Islam. Baza e parë që përmend është në emrat dhe cilësitë e Allahut. Thot fahum wasatun fi babi sifatillah subhanahu wa ta'ala bejna ahli at-ta'til al-jahmiyati wa ahli at-tamthil al-mushabbiha. Pa ata janë të mesëm në çështjen ose kapitullin e cilësive të Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra janë mes ihtarëve të ta'tilit, që janë prej jahmive, pra që i kanë mohu, ai kanë refuzuar cilësitë të Allahut subhanahu wa ta'ala, edhe mes ahli at-tamthilit, ata al-mushabbiha, ata që i kanë përngjasuar dhe i kanë shëmbulluar cilësitë e Allahut subhanahu wa taala me cilësitë e krijesave. Pra sa i përket cilësive të Allahut, njerëz ose grupe që i atribuohen kiblës, pa që shon ehlul kible, ata që i atribuohen Islamit, kanë pas mos pajtime. Disa kanë thonë, pa kanë pas pajtime, a do të refuzohen këto? Mos pranohen apo do të pranohen? Edhe do thotë të përngjasohen me cilësitë e krijesave. Autori po thotë që këtu i kemi dy ekstreme. Pra xehmi të cilët i refuzojnë edhe mohojnë krejt këto cilësi, edhe mushabbiha të cilët i përngjasojnë me cilësitë e krijesave. Ehlu Suneti pra janë grupi i tretë, të cilët janë mesatarët, mesëm këtë çështje. Po që thonë ata janë khiyar, e përmban drejtësisë edhe në këtë çështje. Mes tyre dy ekstremeve të kundërta. Pastaj përket tauhidit të Allahut subhanahu wa taala me cilësitë e tij, e përshkruajnë edhe cilësojnë Allahun subhanahu wa taala me ato atribute që ai ka cilësuar veten e tij dhe me cilat e ka cilësuar i dërguari i tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pra njeriu që më së miri e ka njoft Allahun.
Po i pohojnë edhe i pranojnë këto cilësi, po në anën tjetër i mohojnë cilësit cilat tregojnë mangësi edhe nuk i shkojnë ose nuk i përkasin madhërisë edhe madhështisë të Allahut subhanahu wa taala. Po Ehlu Suneti kur i pohojnë këto cilësi, i pohojnë pa ta'til, pa i refuzu. Po vërtet kur i mohojnë këto cilësitë të Allahut subhanahu wa taala, i mohojnë vetëm ato që tregojnë mangësi. Pa ta'til, pa i refuzu dhe mohu ato cilat i ka pohu Allah për veten e tij. Po gjithashtu kur i pohojnë këto cilësi me cilat Allah ka përshkruar veten e tij ose i dërguari Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përshkruar Allahun me to, këto do thotë i pohojnë edhe i besojnë pa tashbih, pa përngjasim dhe pa shëmbëllim. Prandaj Ehlu Suneti thonë dëgjimi i Allahut nuk është sikur dëgjimi jon, shikimi i tij nuk është sikur shikimi jon e kështu me radhë. Nga se këtë parim na ka mësuar vetë Allah subhanahu wa taala në Kur'an, në surën Shura thotë lejse kemi thlihi shay'un wa huwa samiun basir. Asgjë nuk i shëmbëllon atij, pra Allahut, dhe ai është dëgjuesi dhe shikuesi. Lejse kemi thlihi shay, asgjë si përngjason e shëmbëllon ti është kundërpërgjigje ndaj mushabbihe. Ata që vetë refuzojnë i përngjasojnë cilësitë e Allahut. Wa huwa samiul basir, edhe ai është dëgjuesi dhe shikuesi, është kundërpërgjigje ndaj atyre që i refuzojnë dhe i braktisin cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Pra ehlu ta'til çuvat autori kanë kaluar në një ekstrem. Pra kanë tepruar edhe kanë kaluar kufit në mohimin e cilësive të Allahut subhanahu wa taala saqë kanë kaluar në ekstremizëm. Pra i kanë mohu gjitha ato realitete dhe të vërteta, të cilat i përmbajnë emrat e cilësitë të Allahut subhanahu wa taala. Nuk i kanë pranuar dhe i kanë refuzuar. Kto kemi grupe të shumta, po janë Jahmit, pastaj janë Mu'tazilit, pastaj janë Sharit edhe të tjerë. Jahmit i kanë mohu gjitha cilësitë e Allahut subhanahu wa taala dhe emrat e tij. Po si shprehje, si fjalë edhe në kuptim. Edhe kanë thënë që nëse ne i pohojmë të emra dhe cilësitë të Allahut, atëherë përngjasojmë me krijesat, prandaj duhet të mohohen. Pa ata thonë nuk lejohet për Allah subhanahu wa taala me pohu dhe me besu asnjë emër dhe asnjë cilësi. Nga se do thotë nëse ti thua që Allah ka një emër, atë përngjason me krijesat të cilat kanë emra. Nëse thua që Allah subhanahu wa taala ka një cilësi, përngjason me krijesat të cilat kanë atë cilësi. Prandaj nuk sipas tyre pra nuk pohohet, nuk besohet asnjë emër asnjë cilësi. Kurse do këto emra ose cilësi që Allah ja ka atribuar jetës në Kur'an, edhe pejgamberi sa mëson çka më vepron me to, ka thonë kjo është vetëm në kuptimin alegorik. Jo që vërtet Allah subhanahu taala ka emra apo ka cilësi. Po ashtu ka thonë që ne i pohojmë për Allah subhanahu taala vetëm ato cilësi të cilat na detyron mi pohu mendja jonë, intelekti. Për këtë arsye do thotë ata nuk e pohojnë ose nuk e pranojnë asnjë cilësi të pavarësisht në Kur'an dhe Sunet, përveç për këtë gjë i tregon ose detyron me pranu intelektin dhe mendja e tyre. Prandaj ata i kanë mohu këtë cilësi të Allah subhanahu taala, ka thonë vetëm një cilësi pohohet e që është el-wujudul mutlaq, ekzistenca e pakufishme Allah subhanahu taala. Vetëm kjo, tjerat këtë mohu. Për ata kanë ikë për e kanë rënë në një gjë shumë më të rëndë edhe më të rrezikshme. Po pse i kanë mohu ata cilësitë të Allahut, nga se në momentin kur i kanë lexuar këto cilësi të Allahut, Kur'ani dhe Sunet i kanë përngjasuar me cilësitë edhe atributet e krijesave. Prandaj kanë thonë pi mohojnë atë refuzojnë në mënyrë që me ikë prej të zhbit, prej përngjasimit, sipas pretendimit të tyre. Mirë po ata kanë rënë që thamë në një gjë shumë më të rrezikshme, më të rëndë, nga se e kanë përngjasuar Allahun me gjëra që inekzistente, që s'ekzistojnë fare. Apo me gjëra të mangëta, me gjëra që do thotë s'kan dërgjegje, do thonë që janë pa logjikshme, që s'kan jetë, madje edhe me çështje që janë të papranuara. Pa ata spori për shkakun që i kanë përngjasuar Allah cilësitë e Allahut me cilësitë e krijesave, pastaj i kanë mohu, i kanë refuzuar, pastaj kanë përngjasuar prapë çu thon me inekzistencë. Për arsye se në një qenie e cila nuk ka cilësi, asnjë cilësi fare, çu kanë thonë ata, realisht ajo qenie nuk ekziston. Pasi çu thonë ata në librat e tyre shkruhet kjo. Po thonë ai nuk ka dëgjim, nuk dëgjon, nuk sheh, s'ka forcë, s'ka dëshirë, nuk është as lart, as poshtë, as gjatë, as majtë, sipas tyre. Ose që është gjendet librat e tyre, atëherë kjo i bie që Allah nuk ekziston fare. Ka një prej këtyre cilësi. Po kjo qenie është vetëm mund të imagjinohet në mendje, mendjen e dikujt. Mirë po në realitet jashtë mendjes kjo nuk mund të ekzistojë.
Prandaj Allah subhanahu wa taala është i lartësuar dhe i pastër prej asaj që ata janë veshën. Për këtë arsye dietarët i kanë nënshmuar e kanë folur me përshmim të madh për xehmit. Edhe kanë thonë që gjitha fjalët e xehmive ose definicionet e tyre për cilësitë e Allahut subhanahu wa taala tregojnë që ata besojnë një gjë që nuk ekziston, një shenjë që është inekzistente. Kurse Mu'tazilit i kanë pranuar emrat e Allahut kurse i kanë mohu kuptimet e domethënies të këtyre emrave, po cilësitë e Allahut. Allah është dëgjuesi, mirë po nuk dëgjon. Është shikuesi, mirë po nuk sheh. Është i dijshëm, mirë po nuk ka dije e kështu me radhë. Mjafton pra njeriu mund nal vetëm me imagjinu ose me parafshiru mendimet e tyre edhe i mjafton kjo me kuptuar se do thotë sa e kot është ky besim i tyre. Allah subhanahu wa taala dhe hadithet e sakta në cilat përmenden atributet pra cilësitë e Allahut subhanahu wa taala, po i shtrembrohen dhe i nxjerrin prej kuptimeve tyre të sakta. Edhe u japin pastaj kuptime domethënie të cilat i nxjerrin prej mendjes tyre ose prej asaj që besojnë ata, pa kurfar argumente të qartë dhe të saktë, edhe pa kurfar pra intelektit shëndosh. Pra për shembull thonë mëshira e Allahut për qëllim është që Allahu dëshiron bamirësinë, mi bë mirë njerëzve. Dora e Allahut është fuqia e tij. Syri i Allahut është kujdesi i tij, pra që kujdeset për krijesat. Istivaja e Allahut mbi arsh pa shërbëtor është lartësuar për qëllim është istila, pra që e kanë bizotruar arshin e kështu me radhë. Po e shohim pra që gjenden të ta lloje ndryshme të mohimit edhe të atilit, pra të refuzimit. Do thonë ajo që i ka detyruar ata me dalë me këto përfundime është mendimi i keq negativ që e kanë për Allahun subhanahu wa taala, për Zotin e tyre. Edhe do thotë mendimi që këto cilësi pra përderisa ekzistojnë edhe te krijesat, ata nuk mund të mendohen ndryshe veç se sipas cilësive që i shohim te ose atributeve që i shohim te krijesat. Pra gjithë këto grupe i përfshin emri e ta'til, kur bëhet autori ehlu ta'til, ata janë do thonë mes dy ekstremeve, por janë starte e ta'tilit. Mirë po disa do thotë i kanë mohu që shapon komplet, edhe i kanë refuzuar komplet cilësitë e Allahut sikur xehmit, e disa do thotë refuzimi e mohimi i tyre është relativ, pra i pjesshëm, që janë të Mu'tazilit edhe të Esharit. Pastaj xehmit janë grupacion që i atribuohen Xehmi ibn Safuanit. Xehmi ibn Safuan është Tirmidhi, ka do thotë prej ardhin prej Tirmidhit. Edhe ai që e ka këtë akide quhet xehmi. Xehmi këtë bidatina e ka marr, pra bidatin e mohimit dhe refuzimit të cilësive të Allahut subhanahu wa taala ka marr prej Gjad ibn Dirham. I pari i cili ka folën për ta'til në Islam është Gjad ibn Dirham. Cilin pastaj është do thonë ngjarja e njohur, historia e njohur e ka mbyt, pra udhëheqësi i muslimanëve Khalid ibn Abdullah al-Qasri. Pasi që është këshilluar me dietarët e tabiinëve të asaj kohe. Pra Gjad ibn Dirham është i pari i cili ka thonë që Kurani është i krijuar. Këtë bidat Gjad ibn Dirham po është në mesin e muslimanëve, mirë po pi tjerëve ka marrë pi Iban ibn Sam'an. Kurse Iban ibn Sam'an ka marrë pi Talutit. Taluti ka djali i motrës të Lebid ibn al-Asam. Kush është Lebid ibn al-Asam? Kush e din? Lebid ibn al-Asam është i hebrej që i ka bu magji pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E kë Lebid ibn al-Asam e ka marrë për një hebrej ose jehudije të Jemenit. Po kështu ka është zinxhiri i ta'tilit ose i refuzimit mohimit cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Pi tyre pra ka marrë Gjad ibn Dirham prej muslimanëve, e pastaj pi Gjad ibn Dirham që shta me ka marrë Xehmi ibn Safuani, e prej Xehmi ibn Safuanit e ka marrë Bishr al-Murisi, e prej ti pastaj e ka marrë Ahmed ibn Abi Daud. Xehmi ibn Safuanin e ka marrë Salim ibn Ahwaz, që ka qenë udhëheqës i Khurasanit në vitin 168. Sidoqoftë, do thotë edhe pse Gjad ibn Dirham është i pari që thamë në Islam që e ka shti këtë bidat në mesin e muslimanëve, ky grup i atribuohet Xehmit, Xehmi ibn Safuanit, për arsye se Xehmi është ai i cili është njoft që ka thirr, ka bërë davet në këtë bidat. Ka komentuar sipas tyre, do thotë ka pru argumente në thojza, edhe ka mbrojt bidatin e tina. Pastaj do thonë e ka pasur në këtë medhheb ose në këtë drejtim të kotë edhe të prishur Mu'tazilit. Mirë po do thotë që është ndallimi mes Xehmi dhe Mu'tazilive është se do thotë Xehmit i mohojnë krejt
me emra dhe me cilësitë e Allahut, kurse do thot Mu'taziliti mohojnë vetëm cilësitë. Pas pra këtë arsye një grup i dietarëve kur kanë folë për xehmit, kanë thonë innahum laysu min firqi hadhihi al-umma, athintain wa sab'ina firqa. Ata nuk janë prej 72 grupeve devijumet që kanë humbur rrugën e drejtë të këtij umeti, pasi kanë llogarit prej muslimanëve. Këtë mendim e ka pas Abdullah ibn Mubarak dhe Yusuf ibn Isbat edhe të tjerë. Edhe Ibn Qayyim e shkruan thot në nijen e tij walaqad taqallada kufrahum 50 fi 10 min al-ulama fi al-buldan. 500 dietar që kanë qenë shpërndar në vendet islame e kanë pas mendimin që ata janë jo besimtarë. Po xehmit kanë dalë prej fesë. Wala likai al-imam hakahu anhum bal qad hakahu qablahu at-Tabarani. Thot këtë ijma konsensus të dietarëve e ka përcjell Lalikai. E thot para ti e ka përcjell edhe Tabarani. Sheikh Taqiyuddin, pra Ibn Taymija Allahu mëshiroft, thot el mashhuru min madhhab Ahmed wa ammati ahli sunna takfir al-jahmiyya wa hum al-mu'attila li sifat ar-rahman. Thot ajo është e njohur madhhabin e Imam Ahmedit edhe të tjerë, thot madje thot shumicës pjesës dërmuese të dietarëve të sunetit është se ata i llogarisin jo besimtar xehmit. Nga se thot ata i mohojnë dhe refuzojnë krejt cilësitë e Allahut subhanahu wa taala, cilësitë e gjithëmshëshme. Fa inna qawluhum sarihun fi munaqadati ma ja'at bihi ar-rusul min al-kitabi was-sunnah. Nga se thot mendimi i tyre ose fjala e tyre e kundërshton në mënyrë të qartë direkte shpalljen edhe fen me cilën ka ardhur gjithë pejgamberi Allahu subhanahu wa taala dhe pejgamberi i fundit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me Kur'anin dhe me Sunet. Wa haqiqatu qawlihim juhud as-sani'i wa juhud ma akhbara bihi ala lisani rasulihi bal wa jami' rusul. Fatë dhe realiteti i thënies tyre ose besimi tyre është që e mohojnë fare ekzistencën e krijuesit. Fa gjithashtu i refuzojnë dhe mohojnë shpalljen cilën e ka zbritur Allahu përmes gjuhës së të dërguarit të tij, madje thot përmes gjuhës së të gjithë të dërguarve. ولهذا قال عبد الله بن المبارك إنا لنحكي كلام اليهود والنصارى ولا نستطيع أن نحكي كلام الجهمية. Për arsye thot Abdullah ibn Mubarak ka thënë ne na vjen malet me përcjell, edhe me tregu se çka thonë krishterët edhe hebrejt, sesa me tregu se çka besojnë dhe çka thonë xehmit. Po shumë e rëndë është ajo që thonë ata për Allahun, sesa ajo që thonë hebrejt edhe krishterët. Wa qala ghayru wahid min al-a'imma innahum akfaru min al-yahudi wan nasara. Fat shumë prej dietarëve ka thonë që ata janë mohus më të mëdhej, edhe jo besimtar më të mëdhej se sa hebrejt edhe krishterët. Karshi këtyre ose në ekstremin e kundërt, pra janë ehlu tamthil wal mushabbiha. Pra e startë të temthilit, ata që i përngjasojnë ose i shëmbëllojnë cilësitë e Allahut me cilësitë e krijesave, ose ndryshe shuan edhe tajsim, që e trupëzojnë Allahun subhanahu wa taala. Edhe këta do të kanë kaluar në ekstremin tjetër në pohimin e cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Kanë kaluar do të thonë në ekstrem, edhe ja shumë i kanë pohuar saqë i kanë përngjasuar me cilësitë e krijesave. Edhe Allah subhanahu wa taala është i lartësuar prej asaj që ata ja veshën edhe shpifen për to. Të zhbihi, pra përngjasimi ose shëmbëllimi ndahet në dy lloje, në dy grupe. Kemë përmend edhe më herët. E para është me përngjasu krijesën me krijuesin me krijesën. Pra Allahun me krijesat e tij. Për shembull, me thon dora Allahut është si dora jon. Allah ka një dorë që është dora jon, ose Allah ka sy që janë sytë e ty, sy tonë kështu më radh. Pra këta ky grup i devijum i kanë lexuar cilësitë e Allahut në Kur'an dhe Sunet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ka thonë kena për obligim i pohu këto cilësi. Qase Allah i ka pohu për veten e tij dhe Muhamedi sallallahu alajhi wasallam i ka pohu për to. Mirë po ka thonë që na do thotë këto cilësi do të mi po ashtu qysh i dina, qysh i shohëm, po mi përngjas, qysh i shohëm te krijesat, edhe i përngjasojnë me cilësitë e krijesave. Prandaj thonë ne kemi probleme me besu se Allah subhanahu wa taala ka fytyrë, ashtu është fytyra jon. Madje thonë fytyra e Allahut është kurse fytyra më e bukur e ndonjë njeriu që ka ekzistuar dinë. Po ne Allah na ka fol me këto fjalë që na i kuptojnë. Edhe ka thonë wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sura Ar-Rahman ajetin 27, në ditën e Kiametit do të mbetet fytyra e Zotit tënd, e cila është plot madhëri edhe nder. Prandaj ka thonë na nuk mundu me kuptu ndryshe veç se ashtu qysh e lexojna në gjuhën arabe ajetin që ka zbrit prej Allahut subhanahu wa taala. Edhe thotë këtë fytyrë kuptojnë ashtu qysh i shohim te fytyrat e njerëzve. Prandaj thonë
Sipas pretendimit tyre, pra Allah na rujt, thonë që fytyra e Allahut është sikur se fytyra e njeriu më e bukur. Edhe qysh e po pretendojnë që kjo është një gjë që e pranon logjika. Po ashtu thonë për shembull edhe na nuk e kuptojnë ndryshe dorën, ashtu veç se çysh e shohim dorën tonë apo të folurit ashtu çysh e dim të folurit tonë kështu më radh. Po i pohojnë cilësitë e Allahut subhanahu wa taala në aspektin e trupëzimit, edhe të përngjasimit dhe shëmbëllimit. Edhe ka thonë Allah është trup sikurse trupa të tjera, Allah na rujt. Pra kjo është e kundërta, ekstremi kundërt i ehlu ta'tilit ose atyre që i mohojnë i refuzojnë cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Pra kështu ata e përngjasojnë krijuesin me krijesën në cilësi, pra në kuptim edhe në formë. Po në kuptim edhe në formë thonë cilësitë e Allahut janë sikurse cilësitë tona, pra në gjitha aspektet. Mirë po padyshim që kjo do thotë është besim i kot, edhe këtë thonë njerëz e humbur. Pra ky grup është grup e prej bidaxhive. Nga se që e pa lart, Allah thotë që ati nuk i përngjason, nuk i shëmbëllon asgjë pi krijesave. Kështu që kur ne si ehlu suneti i pohojmë cilësitë e Allahut, e kemi për obligim i pohuaj cilësitë e Allahut, atëherë pohojmë vetëm në kuptim, jo në formë, jo në keqëje. Po pohojmë cilësitë e Allahut vetëm në kuptim. Kuptimi i tyre dihet, mirë po forma. Edhe se janë ato, do thotë Allah subhanahu wa taala është i lartësuar, edhe nuk pohojnë, do thotë në formën ose në përngjasimit apo në formën e shëmbëllimit. Lloji i dytë i përngjasimit është me përngjasu krijesën me krijuesin. Me shëmbëlluj krijesën me krijuesin. Çish i kanë shëmbëlluj për shembull idhujtarët, idhujt e tyre. Statuja që i kanë adhuru, i kanë përngjasu me Allah subhanahu wa taala. E vërtet Allah subhanahu wa taala është i lartësuar dhe i madhruar për kësaj shpifje ose këtij përngjasimi që nga se askush nuk është i krahasueshëm ose nuk i përngjason dhe nuk i shëmbëllon Allahut. Allah thotë hel ta'lamu lahu samia, a din dikon i cili i ka emrat e Allahut subhanahu wa taala. Po askush nuk e meriton mi pas emrat e cilësitë e Allahut. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad, askush nuk është i krahasueshëm ose që mund të krahasohet të përngjajë Allahu subhanahu wa taala. Fa la tadribu lillahi al-amthal, mos sillni shembuj dhe krahasime për Allahun. Edhe që shepam lejtë se kemi të lihi shejun wa huwa samiul basir, asgjë si shëmbëllon Allahut, ati dhe ai është dëgjuesi dhe shikuesi. Por kështu po e shohim që mu'attila që i mohojnë cilësitë e Allahut kanë kaluar në ekstremizëm sa i përket mohimit, derisa që shepam e kanë shëmbëlluar Allahu subhanahu wa taala me inekzistencë, edhe me gjëra të mangëta. Kurse mushabbiha, ata që përngjasojnë cilësitë e Allahut kanë kaluar në ekstremizëm sa i përket pohimit të cilësive Allahut derisa kanë përngjasu me krijesat e tij. Këto dy grupe pra i kundërshtojnë ose i bëjnë që ajetet edhe tekstet e fesë, po ajetet e Allahut edhe hadithet të kenë kontradikt me vetë. Për këtë arsye dietar thonë al-mu'attila ya'buduna 'adaman wal-mumaththila al-mujassima ya'buduna sanaman. Ata që i mohojnë cilësitë e Allahut e adhurojnë inekzistencën, diçka që nuk ekziston. Kurse ata që i shëmbëllojnë cilësitë e Allahut, ta adhurojnë në idhull. Çish kuptohet kjo? Po çish ta më lart. Ata mu'attilat e adhurojnë në gjë që nuk ekziston, ka se çish ta nuk ka ndonjë gjë që ekziston veç se ka cilësi. Nuk ka mundësi pra të mendohet një gjë pa cilësi. Pra një gjë që nuk ka cilësi apo atribut ajo realisht nuk ka ekzistencë, ekziston fare. Allah subhanahu wa taala është i cilësuar me atributet e përsosërisë, madhështisë dhe bukurisë. Kurse këta të tjerë e adhurojnë idhullin, nga se ata kanë paraftyruar, kanë imagjinuar Allahun subhanahu wa taala dhe cilësitë e tij në mendjen e tyre. Edhe ato që kanë paraftyruar dhe imagjinuar në mendjet e tyre, ato adhurojnë. Pa realisht ata pra adhurojnë në idhull, cilën vetë kanë paraftyruar se kanë imagjinuar. Kurse ehlu suneti thonë wal muwahhidu ya'budu ilahan wahidan fardan sabadan. Kurse ai që është muwahhid, që e son Allah subhanahu wa taala në emrat e cilësitë e tij, po e adhuron një të adhuruar që është i vetëm për Allah subhanahu wa taala, edhe që është samad, pra që është i përkryer në gjitha cilësitë e tij. E adhuruesi në ekzistencës është shumë i keq, edhe më do të gjendja e tij është shumë e keq edhe më rëndë se sa adhuruesi i idhullit. Çka kemi përmendur më herët, edhe bidati mu'attileve është shumë më i rëndë se sa bidati i mushabbihe, atyre që e përngjasojnë Allahun. Ka se qysh këta kanë shkuar në për 3 faza devijimit. Spari kanë përngjasu, pastaj kanë mohu, pastaj kanë përngjasu prapë.
Prandaj bidati i tyre është shumë më i rëndë dhe më i rrezikshëm ose më i keq se sa bidati i atyre që përngjasojnë cilësitë të Allahut. Prandaj Ehlu Suneti dhe xhamati pra janë të mesëm mes tyre dy grupeve. Edhe çka thonë Ehlu Suneti, na e morëm të vërtetën që është tek këto dy grupe, tek këto dy ekstreme. Pra morëm të vërtetën sa i përket lartësimit dhe pastrimit të Allahut subhanahu wa taala, që është Ehlu Ta'tili. Edhe nuk e përngjasojnë Allah, nuk e shembullojnë me krijesat e tij. Edhe morëm të vërtetën sa i përket pohimit cilësive të Allahut dhe pranimit tyre, që janë të mushabih. Mirë po, do përmes saj nuk i refuzojnë, nuk i mohojnë cilësitë të Allahut subhanahu wa taala. Pra kjo është pohim pa përngjasim edhe pastrim ose lartësim i Allahut subhanahu wa taala pa ta'til, pa refuzim. Pra kështu besojnë Ehlu Suneti. Prandaj i morën thonë Ehlu Suneti dalin marrë argumentet e dy parëve dhe edhe kështu e ndjekim rrugën e mesme. Argumentet e dy palëve që kanë kaluar në ekstremizëm, edhe ne pra kështu e pasojmë rrugën e mesme, pra e marrin më të mirën që është tek këto dy grupe. E marrin më të mirën që është tek këto dy grupe, pra sa i përket lartësimit edhe pohimit të cilësive të Allahut subhanahu wa taala dhe braktisim, do thot aty ku ata kanë gabu, edhe nuk ja kanë qëllu. Pra për mbledhas themi se Ehlu Suneti janë të mesëm sa i përket emrave dhe cilësive të Allahut subhanahu wa taala mes dy grupe që kanë kaluar në ekstremizëm, pra një grup që kanë tepruar edhe sa i përket tenzihit, lartësimit të Allahut, dhe grupi tjetër do thotë që e kanë tepruar se kanë kaluar në ekstremizëm sa i përket pohimit edhe pranimit të cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Po i thartë të atilit janë disa lloje, po ashtu edhe i thartë të temthilit janë disa lloje. Mirë, po Ehlu Suneti janë mes këtyre dy grupeve. Pra çështë thamë Ehlu Suneti thonë që në as nuk e teprojnë në pohim, pas nuk e teprojnë në mohim. Po e pohojna pa temthil, pa përngjasim, edhe e pastrojnë relacionin Allahun pa ta'til, që është na ka mësuar vetë Allahu subhanahu wa taala, leysa kemithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Asgjë shembullon nuk i përngjason Allahut dhe ai është shikuesi dhe dëgjuesi. Pra ashtu që është ne e pohojnë e pranojnë që Allah ka një qenje, që nuk i përngjason qenjeve të krijesave, po ashtu e pranojnë edhe pohojnë që Allah ka cilësi, që nuk janë sikurse cilësitë të krijesave. Sidoqoftë, pra në fund mund të themi që Ehlu Suneti nuk kanë hulumtu, edhe nuk kanë kërku, po nuk i kanë studiu këto çështje. Po ata i kanë besu gjitha ato cilësi që janë përmend në Kur'an dhe Sunet, ashtu që i takojnë madhështisë dhe madhërisë të Allahut subhanahu wa taala. Deri, pra kështu kanë vepruar, do thotë selefi, gjeneratët e para, sahabët edhe të tjerë. Derisa kanë ardhur këto grupet, këto grupacionet edhe sekte që kanë dalë në Islam, edhe do thotë kanë filluar mi shfaq bidatet e tyre. Pra kur ndal mu'attilat ose të kundërtat e tyre, pra mushabbihat, atëherë janë detyruar Ehlu Suneti që me fol rreth emrave të cilësive të Allahut. Me hulumtum këtë çështje. Po me tregu cila është rruga e tyre. Po që rruga e Ehlu Sunetit është mi pohu cilësitë të Allahut edhe kuptimet e tyre. Po duke ditë se cila është kuptimi këtyre cilësive të Allahut subhanahu wa taala, edhe që kuptimi i tyre është i vërtetë, është hak. Prandaj Ehlu Suneti pastaj i kanë llogarit si të humbur, bidaxhi, madje që është më lart disa prej tyre si